Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha reagoi për herë të parë për përplasjen e fortë mes prokurorit të përgjithshëm Adriatic Lalla dhe ambasadorit amerikan Donald Liu. Basha refuzoi të komentojë zhvillimet, ndërsa tha se akuzat për të kanë qenë të paqarta. Ka patur një shkëmbim akuzash, të cilat janë paqarta për mua, domethënë mendoj që nuk është detyra ime të komentoj për to. Por teksa refuzoi të komentonte përplasjen e paprecedent mes diplomatit amerikan Liu dhe kryeprokurorit Lalla. Kryetari i Demokratëve u ndal tek zgjedhjet ndërsa deklaroi se shqetësimi për manipulimin e tyre tashmë është konfirmuar edhe nga ndërkombëtarët, duke u referuar indirekt deklaratës së ambasadorit amerikan Donald Liu. Ajo që dua të them është që ditët e fundit shqetësimi ynë për zgjedhjet e lira dhe të ndershme është konfirmuar nga të gjithë aktorët, nga diplomatët e huaj, nga institucionet e drejtësisë, nga politikanët e huaj, natyrisht nga qytetarët shqiptar, dhe kjo është një kampanë alarmi e cila na thret të gjithë shqiptarëve të ngrihemi bashkë për të mbrojtur votën e lirë. Basha i bëri thirrje qytetarëve të bashkohen në protestë në 18 shkurt për zgjedhjet e lira të ndershme.